Gëzim Domi ka prezentuar mbrëmjen e Seindes në ambientet e jashme të Muzeut Arkeologjik të Qytetit, ekspoziton Durrës 1982-2022, duke bërë bashkë miq, koleg, intelektual, profesor të klasës politike, por edhe qytetar të thjeshtë dhe dashamirës të artit. 200 foto të Durrësit që datojnë nga viti 1982 deri më sot, të cilat janë fiksuar në objektivin aparatit fotografik nga fotografi apasionuar Gëzim Domi. Pjesëmarrësit që i përkisnin fushave të ndryshme, vlerësuan ekspozitën që sillte Durrësi në 360 gradë. Jeni një pranishëm në ekspozitën në Gëzim Domit, madje miku tuaj. Si ndjeheni sot në një ambient ndryshe? Unë ndjehem dy fish mirë. Spari vi me Gëzim tek ekspozita e Gëzimit, një miku tim të vjetër, një mik i konfirmuar në kohë, mik i dikurshëm dhe mik aktual. Edhe mbi gjitha vi për të pa veprën e një profesionisti. Gëzimi është një artist i vërtet, është një njëri ndjeshëm, sepse pa ndjeshmëri, arti fotografisë nuk do kishe kuptim. Unë me Gëzimin kohën pas kohë, ndaj emocionet e qasit kur ai fotografon perëndimin e diellit në Durrës. Dhe kjo me jep jo vetëm gëzimin e çastit, por më kthen në nostalgji për një qytet ku unë një pjesë të pushimeve të mia e kaloj tek tezja ime në Durrës. Kështu që sa herë vi këtu, patjetër unë kthehem në nostalgji, po sonde duke qenë në një ambient kaq interesant, sikurse është Muzeu Arkeologjik, ka qenë një gjetje shumë e bukur ku ndërthuret e vjetra, tradita e ardhshëve të Durrësit në shekuj me artistët e kohëve të sotshme, kështu që s'ka më bukur se sot. Ky është një eveniment shumë i rëndësishëm për qytetin e Durrësit, sepse Gëzim Domi është një nga fotografët e hershëm të qytetit të Durrësit. Ka punuar shumë për Durrësin, për të nxjerrë vlerat reale që ka Durrësi. Edhe sot jemi në një ekspozit të një eksperiencë që ai ka dhe me thënë drejtën është një kënaqësi dhe një dashuri për gjithë qytetarët e Durrësit. Dhe mendoj që është dhe në një moment të duhur, sepse sezoni turistik do më dhe ka filluar që në fillim të majt, dhe kjo i bën mirë Durrësit, sepse Durrësi është një qytet turistik dhe është qyteti më i madh turistik në Shqipëri dhe si më thonë këto evente Durrësit i bëjnë shumë mirë dhe turistët me sa unë kam informacion nga shoqata e turizmit kam pas shumë interes për pa këtë event dhe eventet e tjera që duhet i pasojnë qytetit Durrësit. Më shumë se 40 vite punë që kulmuan me çeljen e kësaj ekspozite të veçantë dhe mbreslënëse të fotografit të talentuar Gëzim Domi. Është një udhëtim i bukur me fotografi artistike që demonstrojnë profesionalizmin dhe përkushtimin e Gëzim Domit, po mbi të gjitha nënvizojnë dashurinë e tij për qytetin. Siç e vutën të gjithë ose siç do ta vini re të gjithë që do të shikoni ekspozitën, dhe të gjitha ato fotografit ka shumë dashuri për Durrësin, për qytetin tonë. Të nderuar bashkëqytetar, të nderuar devote, të nderuar miq të muzeut, por jo vetëm muzeut, edhe të vetë Gëzimit,
sot jemi mbledhur këtu dhe unë jemi privilegjuar që jam këtu, pasi në muzeun ku unë drejtoj, kemi një fotograf i cili prej 20 vjetësh, siç e dëshmon në punën e tij, ka ardhur dhe na ka ndihmuar me ekspozimin e tij. Me shumë fotografi.